Nga Shkodra Kurora Miss Globe 2014, këtë vit shkoi për Kanadan. Qartazi e emocionuar, bukurosha 20 vjeçare, falenderoi jurin dhe publikun shqiptar për mbështetjen. Polonia, që ishte fituesja Miss Globe 2013, ia dorëzoi kurorën vajzës më të bukur të globit, Kanadas, 18 vjeçarja, e cila përfaqësonte Shqipërinë në këtë garë, doli në vend të dytë, por nuk harroi të uronte fituesen. Të gjitha bukuroshet pjesëmarrëse u shprehen se Jacqueline meritoi plotësisht kurorën e Miss Globe 2014, jo vetëm vajzat pjesëmarrëse, por edhe publiku në sallë. Mirëpriti midis duartërokitjeve, fitoren e vajzës më të bukur të globit. Spektakli u besua moderimit të Blendi Salaj dhe këngëtares Orinda Huta, që nuk ishte për herë të parë drejtimin e një spektakli të tillë. Shkodranët ishin përfituesit një parade bukurie dhe nuk e fshehen gjatë spektaklit entuziazmin dhe vlerësimin për vajzat nga i gjithë globi, që patën mundësin të njeshin me Shqipërinë dhe shqiptarët, duke veçuar më së shumti bujarinë dhe mikpritjen si tiparet që u kanë lënë më shumë bresa.